shtohen kredit dhe reduktohen depozitat, paktën këto sipas të dhënave të muajit shkurt. Lidhje të drejtë për drejtë kam kolegun Mario Brakaj për detajet. Përshëndes Mario. Fillimisht po merret më shumë kredi, ndërsa kjo është sikur se thash edhe më herë, të rritje e ndjerë në muajin shkurt. Për çfarë po i përdorin më shumë këto biznese apo edhe qytetarët këto kredi? Qytetarët dhe supermarketit shqiptar në muajin shkurt kanë marrë 29.3 miliard lekë kredi në 11 banka tregtare në vend. Të dhënat e përditësuara nga Banka e Shqipërisë tregojnë që pjesa më e madhe e portofolit kredis, 21 miliard lekë, janë marrë nga sektori i bizneseve, ndërsa pjesa tjetër, gati 8 miliard lekë, janë marrë nga qytetarët shqiptar. Kryesisht bizneset i kanë marrë këto huan në bankat e nivelit 2 për të ngritur sipërmarrjet e reja apo për të zgjeruar kapacitet ekzistuese, ndërkohë që për qytetarët vazhdon ecuria e të marrit kredi kryesisht për blerje banese. Gati gjysma e portofolit kredis prej 8 miliard lekësh e marrë nga qytetarët në muajin shkurt është e destinuar për blerje banese. Duket sikur normat e interesit, pavarësisht një rritjeje në nivelin 3.25% nga Banka e Shqipërisë, nuk kanë frenuar kërkesën në të dy kahet, edhe nga kahu i sipërmarrjes, të cilat duket sikur janë optimiste veçanërisht ato në sektorin e turizmit për të ngritur bizneset të reja në fushën e shërbimeve, por edhe bizneset ekzistuese, ndërkohë që qytetarët të nxitur nga kërkesa në rritje për apartamente dhe frika që shoqëron për një rritje të mtejshme të çmimeve, duket sikur ka shtyrë këta të fundit për të marrë sa më shumë kredi dhe për të bërë blerjet e tyre të nevojshme. Janë gjithashtu një pjesë e parave janë marrë edhe nga entet publike, 660 milion lek i përkasin enteve publike ndërmarrje shtetërore, të cilat kanë marrë huaj krasuar me të njëjtën periudhë kohore me shkurtin e 2023-shit, kërkesa enteve publike për kredi është rritur me 3 herë. Janë edhe arsye të tjera, të cilët ekspertë ekonomisë i lidhin me fenomene sa të brendshme edhe të jashtme, të shtimi i kredimarrjes me ritmet më të shpejta ndonjëherë pas janarit edhe në shkurt. Ndjekim materialin e përgatitur për të kuptuar se cilat janë arsyet që po shtyn bizneset dhe qytetarët për të marrë më shumë kredi në banka. Qytetarët dhe sipërmarrësit shqiptar po trokasin edhe më shpesh në banka këtë fillim vit. Të dhënat nga Banka e Shqipërisë tregojnë se huamarrja vijoi vrullshëm edhe në shkurt, me mbi 29.3 miliard lekë, në krahasim me shkurtin e një viti më parë. Kredia e re për të njëjtën periudhë të këtij viti u zgjerua me mbi 10 miliard lekë apo 52.5%. Arsye kryesore, siç është shprehur domethënë dhe nga studimi i Bankës së Shqipërisë, është rritja e kredive në një masë vërtet konsiderueshme në pasuritë e paluajtshme, duke konsideruar ose të paktën duke bërë për pjesën e bizneseve apo dhe individëve shqiptar, pjesën e sektorit të pasurive të paluajtshme si ato sektorin e parë parsor domethënë për të investuar kursimet e tyre. Sektori bankar për shkak edhe të likuiditetit, edhe termave shumë të mira të financimit, por edhe stabilizimit të tregut pasurie paluajtshme, ka vazhduar e ka parë të sigurt kreditdhënien për apartamente të reja. Të dhënat nga Banka e Qendrore tregojnë se muajin e shkuar qytetarët shqiptar morën gati 8 miliard lek kredi, më shumë se 3 miliard lek u kërkuan pikërisht për blerje banesash. Atë që vrejmë që është interesante, që janë të gjitha për shkak të lëvizjeve të trauma bazë të interesit, shikojmë që portofoli i kredive të reja, pra shqiptarët janë duke blerë më tepër nëpërmjet kredimarrjes në monedhën vendase. Me ritme edhe më të shpejta se qytetarët për të hapur biznese të reja apo zgjeruar ato ekzistuese, sipërmarrësit morën mbi 21 miliard lek kredi gjatë shkurtit. Në raport me të njëjtin muaj të një viti më parë, kredia e re dhënë nga bankat për bizneset u zgjerua me gati 73%. Në vlerë totale të investuar, normalisht bizneset zënë peshën kryesore. Ne shikojmë thjesht në terma rritje, do ishte ndoshta pjesa e individëve që kanë pasur më shumë qoftë në numër të kredive të dhëna, apo dhe rritje krahasuar me po prap seksionin e individëve nga muaj më parë. Por normalisht sektori bizneset është ai që dominon dhe ka peshën më të madhe në sasinë e kredive të dhëna. Zgjerimi i kredimarrjes për qytetarët dhe sipërmarrësit shqiptar pritet të vijojë me ritme edhe më të shpejta në vijim. Kjo pasi rënja inflacionit në vetëm 2.6% muajin e shkuar ka prodhuar sinjale për një zbutje të mundshme të normave të interesit nga Banka e Shqipërisë. Kjo do të bënte që kredia të ishte më e lirë, duke joshur edhe më shumë qytetarë sipërmarrës të trokisnin në dyert e bankave. Qytetarët dhe bizneset po marrin më shumë kredi, Mario, por nga ana tjetër ka dhe më pak depozita e po tërhiqen kursimet nga banka. Pse po ndodh një gjë e tillë?
Po duket sikur rritja e interesave vetëm në njërin ka atët kredive, duket sikur nuk po josh më pjesën e depozitave. Nëse qytetarët aktualisht shkojnë në banka për të marrë kredi, si pasoj rritjes normës bazë të interesit të lekut në nivelin 3.25%, po ashtu edhe për kredit në euro, si pasoj e Euriborit nga rritja e normës bazë të interesit të euros nga Banka Qendrore Europiane, kredit janë më të shtrenjta, por kjo nuk është reflektuar në kahun tjetër atë të depozitave. Nëse sot një qytetar shkon për të depozituar para, normat e interesit janë nga 1.2 deri në 2%, pra ndjeshëm më të ulta se sa normat e kredive. Dhe kjo ka bërë që në bankat e nivelit të dytë aktualisht jenë 5.4 miliard lek më pak se sa në muajin janar. Shifra e përgjithshme ka ruajtur rekordin e një më shumë se sa 1.3 trilion lekëve të depozituara nga qytetarët dhe sipërmarrësit shqiptar, por në rënje me 5.4 miliard lek apo 0.4% krahasuar me muajin janar. Rënja e depozitave ka ndodhur si në monedhën kombëtare në lek, ku aktualisht gjenden 1.7% më pak para në banka e nivelit të dytë, ndërkohë që rënje ka pasur edhe në depozitat në valutë. Në euro janë 129 milion euro më pak se sa në muajin janar. Kjo do të thotë që një pjesë e qytetarëve kanë tërhequr kursimet e vjetra për të bërë investime apo për të përballuar kostot e jetesës, dhe ndërkohë depozitat e reja janë sërish në nivele të ulta. Normat e ulta të interesit janë njëra arsye, por janë edhe vështirësitë financiare që qytetarët po kalojnë. Vërtet inflacioni ka zbritur në nivelet më të ulta në 2 vite e gjysmë, por sërish kostot e jetesës janë më të shtrenjta se sa 2 vite më parë, kështu që një pjesë e atyre parave të cilët qytetarët arrin të marrin si pasojë pagave, por edhe të ardhurave të tjera dytësore, shkon kryesisht për të përballuar kostot e jetesës dhe mbetet pjesa tjetër e pamjaftueshme për të depozituar në bankë para. Ne kemi pyetur edhe qytetarë, por edhe ekspertë të ekonomistë, të cilët shpjegojnë faktorët se pse sot po ka më pak para në banka. Ndjekim materialin e përgatitur. Në shkurt pati më pak para të kursyera në banka. Të dhënat nga Banka e Shqipërisë tregojnë se totali depozitave muajin e shkuar ra në pak më shumë se 1.3 trilion lek. Krahasuar me janarin, shuma është kurur me gati 5.4 miliard lek apo 0.4%. Qëllimi përse Banka e Shqipërisë rrit normën e interesit në le të themi shtresën e parë të reagimit, është pikërisht frenimi i daljes së parasë nga banka. Rritja e normës interesit sjell dy pasoja. Një sjell rritjen e normës interesit të depozitave dhe rritjen e normës interesit të kredive. Në të dyja rastet, funksioni është i njëjtë. Parat tentojnë të qëndrojnë te banka, mos dalin nga banka. Por rritja e interesave vetëm në njërin kah atë të kredive, duket se ka ndikuar që qytetarët dhe sipërmarrësit shqiptar të tërheqin parat nga bankat. Të dhënat nga Banka Qendrore tregojnë se depozitat në lekë në shkurt u pagësuan me mbi 3.1 miliard apo 0.4%. Kurrja rezulton të jetë shkaktuar sa nga tërheqja e kursimeve të vjetra, aq edhe nga mungesa e depozitave të reja. Un punoj dhe ha, nuk kam kursim. Nuk na del me kursim. Se s'kemi çfarë të bëjmë tjetër, kshu jemi në këtë vend, kjo është. Nuk del dot jashtë kornizës këtu në Shqipëri. Kur syer keni mundur? Ja, ku ka. Së në një buxhet kush e di çfarë kursesh. As në një shifër minimalist. Ja. Muaj i shkurt nuk ka qenë i mbar as për depozitat në valutë. Nga gati 7.4 miliard euro në janar, depozitat në euro muajin e shkuar u paksuan me 129 milion euro apo 1.7%. Maria, do doja që të preknim bashkë edhe një tjetër aspekt të pikërisht politikave monetare që mund të ndihmojnë në kredi apo edhe në depozita. Në konferencën e fundit, Banka e Shqipërisë mbajti të pandryshuar normën bazë të interesit. Nga mesi i vitit u paralajmërua zbutje politikës monetare. Çfarë do të thotë kjo, si për kredi ashtu edhe për depozitat? Po, për herë të parë ne kemi sinjale të qarta që mund kemi jo më shtrëngim të politikës monetare siç kemi mësuar për gati 3 vite, por mund kemi zbutje të saj, që do të thotë që norma baze e interesit për lekun nga 3.25% që aktualisht është të zbres, ndoshta edhe në nivelet që e kishim përpara periudhës së pandemisë, 0.5%. Sinjalet kryesisht kanë ardhur nga Banka Qendrore Europiane, por të pranuara edhe nga guvernatori i Bankës së Shqipërisë Gjergj Seko. Kjo do të bënte që kostet e kredive aktuale për ata që kanë një huanë lek të ishin
më të lira, pra në datën kur do të rishikohet kësti kredis që ndodhë njerë në vit, bono e thesari 12 mujore do të jetë më e ullët, kjo si pasojë normës ulljes e normës bazë të interesit për lekun, po ashtu edhe kredit e reja, nëse dikush një qytetar do të shkonte në bank kur norma interesit të ullej, sigurisht që do të aprofitonte këstin e kredis më të ullët, se sa një qytetar që mund të shkoj aktualisht për shkak normave të larta të interesit. Nga ana tjetër, kjo pritet të sjell edhe më pak depozita në banka, sepse një ullje normës bazë të interesit i bën interesat e depozitave më të ullëta, kështu që një qytetar do të joshej edhe më pak për të depozituar para në banka dhe forma tjetër alternative investimi do të ishin titull qeveritar, bono thesari dhe obligacione, si qeveria ka shpallur ambicien për të marrë një hua prej gati 700 miliard lekësh brenda vendit, kështu që nga krahu i kredis mund të kemi një rritje si pasoj e lehtësimit të normave të interesit dhe nga ana e depozitave një rënje si pasoj e interesave më të ulta që do të bënde që qytetarët të ishin më pak të gatshëm për të depozituar parat e tyre në bankat e nivelit të dytë. Në qartë mirë, Mario, të falenderoj për gjitha detajet që përcolla.